ka nisur këtë të hënë si kudo në mbar vendin edhe në Durrës viti I ri shkollor për sistemin parauniversitar 2021-2022. Në orën 8 mëngjesit, zilja e shkollës ka mbledhur sërish në obore nxënësin, ndërsa duket se edhe ky vit do të shoqërohet me problemet e pandemisë së COVID-19. Burime nga zyra vendore arsimore në Durrës bëjmë dije se 2338 nxënës nisën sot mësimin për sistemin 9-vjeçar dhe 8814 nxënës të arsimit të mesëm, me një total prej 29810 nxënës. Nga ana tjetër, mësohet se sot u hapën 55 godina arsimore për të pritur nxënësit. E veçantë ka qenë kjo ditë për 2300 nxënës të klasave të para, të cilët u ulën sot në banka për të nisur rrugën e gjatë të dijes. Që nga matja e temperaturës, distanca prej 1.5 metrash dhe masa të tjera si kjo, edhe ky vit do të shoqërohet me rregulla dhe protokollet antikovid. Në Durrës sot nuk u hapën 13 godina arsimore për të pritur nxënësit, pasi ende rezultojnë të dëmtuara nga tërmeti I 26 nëndorit 2019. Nxënësit e këtyre shkollave u ulën sot në bangat e shkollave pritëse, duke zhvilluar mësimin me turne. Kryetarja e bashkisë Durrësit e Mirjana Sako ishte sot me nxënësit e shkollës Jusuf Puka. Ajo uroi nxënësit dhe mësuesit ata që nëpërmjet punës së tyre fisnike në përgatitjen e brezave të ri kontribuojnë drejt për drejt për të ardhmen e vendit. 1300 mësues sipas zyrës vendore arsimore në Durrës rezultojnë të vaksinuar me vaksinat e COVID-19, ndërsa mësuesit e tjerë do të paraqesin çdo javë një test PCR-je pranë drejtorive të shkollave. Ky vit mësimor zhvillohet sërish në kushtet e pandemisë, ndaj kërkohet me korrektësi zbatimi I rregullave dhe protokolleve anti-COVID, ndërkohë që mësimi me turne nuk do të mungoj, pasi ende shumë shkolla në Durrës ende nuk janë gati.